Promovimi tolerancës fetare dhe lirisë ushtrimit të besimit fetar në përmjet takimeve dhe dialogjeve ndërkulturore ka qenë në qëndër të një nisme për të rinjtë e cila ka nisur pikërisht ditën e sotme në ambientet e bibliotekës Thimimit kotë qytetit Korçës. Ky është një program rajonal i cili përfshin edhe vendet të tjera, ndërsa Shqipëria është konsideruar si një ndër vendet me tolerancën më të lartë fetare dhe bashkëpunimin më të mirë mes komuniteteve fetare është shprehur përfaqësuesja e zyrës së Institutit Demokratik Amerikan Ogerta Ujkashi. Për shumë se një viti, zyra në Shqipëri e Institutit Demokratik Amerikan ose ndryshe e njohur NDI Albania pospaton një projekt i cili ka si qëllim promovimin e tolerancës ndërfetare dhe gjithashtu lirinë e ushtrimit besimit fetar. Është një program rajonal që përfshin të gjitha vendet e rajonit. Patjetër që Shqipëria nga gjithë vendet e rajonit që janë pjesëtare e programit është konsideruar gjithmonë si vendi me tolerancë fetare dhe me mirëkuptim dhe bashkëpunim midis komuniteteve fetare shqiptare. Por kemi dashur që ta çojmë përtej këtij niveli kontributin ton. Pra se si munden këto komunitete fetare të kontribuojnë së bashku për të adresuar problematika që hasin në komunitetet e tyre dhe se si së bashku mund t'i adresojnë dhe jo vetëm të izoluara vetëm për vetëm. Kemi për një vit që punojmë, për më shumë se një viti gati që punojmë në tre qytete, në Korçë, në Shkodër dhe në Gjirokastër. Në Korçë kemi gjetur si thuash një grup shumë të mirë nga që janë profesorë të disa komuniteteve fetare dhe gjithashtu janë partnerët tona fatgjat tashmë. Nisma rinore është quajtur Të njoh ty dhe ka në qendër bashkëtesën ndërfetare dhe atë në komunitet, nëpërmjet dialogut, mirëkuptimit dhe shmangjes së bullizmit dhe mospranimit të mendimit ndryshe. Ky projekt synon konkretisht bashkëtesën ndërfetare, por jo vetëm, dhe në komunitet, tek i cili vjen në, të themi, në pikpamje kryesore, dialogu, mirëkuptimi, shmangja e bullizmit shpesher, shmangja e mospranimit të mendimit ndryshe, të shfaqjes ndryshe dhe kështu me radhë. Dhe më së miri, Korça është ai qytet dhe ajo shoqëri e cila ka reflektuar sot dhe shpreh një bashkëjetesë, jo vetëm ndërfetare, por edhe ndëretnike, ndërkomunitare, prej shumë vitesh, ndoshta prej shumë dekadash dhe shumë shekësh, dhe ne jemi shumë të lumtur në fakt që ky projekt starton me qytetin e Korçës. Jemi të parët nga grupet dhe qytetet e tjera që po iniciojmë projektin dhe shpresojmë të kemi një jetëgjatësi dhe një ndikim shumë të mirë të rinjtë për të mirë informuar, për të pasur një dialog të shëndetshëm mes njëri tjetrit, për të krijuar dhe për të vazhduar traditën e bashkëjetesës dhe komunikimit harmonik. Pritet që kjo nismë të vijojë për 6 muajt në vazhdim me pjesëmarrjen e të rinjve nga qyteti Korçës dhe jo vetëm.